Në kërish për krejt zhvillimet politike në vend, zhvillimet e fundit, por me theks të veçant edhe për ato që lidhen me situatën e sigurisë në Kosovë dhe me arestimet e fundit, përgjimet e fundit të publikuara ose audioinqizimet e fundit të publikuara në media, të flasim tani këtu në studio me deputetin e Kuvendit të Kosovës nga radhët e Partisë Demokratike, zotin Ardian Kastrati. Zotin Kastrati, mirë se vete. Mirëmbrëma, shkëndoj, mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Dhe ka sërati shumë zhvillime realisht të bënë këto 2-3 ditë të fundit, por paka shumë të gjitha shkojnë në një frymë, në një fushë që lidhet me sigurinë e branshëve të Kosovës, marrë parasysh edhe faktin që së fundmi u arrestuan dy persona të cilët u tha se ishin të rekrutuar ose agent ose që punonin për shërbimin sekret të Serbisë, gjithmonë në dëm të Kosovës. Nga këndrëshnimi juaj si ishin këta? E rrezikshme, e parrezikshme, lojës, me qenë se avokate e përmendi, edhe si mund tjetë një spektakel, avokate njërit nga të arrestorit, është me tendencë, është qëllimshme arrestimin e këtë kohë, apo ka brumë? E para punës, unë jam pjesë e komisionit ta përmbikëshyën në AKI-së në kuvendin e Kosovës dhe rezervohen maksimalisht të lëshohem në detale, për shkak që ne kemi interes që pa dalime partijake e çfarë do dalime tjera politike, të mbrojmë institucionet tona të sigurisë. Të cilat, me gjithë problemet që ne shkaktojmë si politik, se do ta pranojmë, e kryejmë punën kogja mirë në këto 20 e sa vite të fundit. Nuk jam tu referu vetëm në këtë rastin e fundit dhe në këtë vitin apo në këtë në kuadër të kësaj qeverisje. Pra, nuk shohim në detale se çfarë ka thënë ai avokat apo si ishin ato vite incizimet. Qka ne kërkojmë është që të ketë një proces hetimor dhe pastaj nga kjo proces i organet të drejtësis po i përgjësej ne ti marim të dhonat dhe ne na interesën që po ashtu të thrasim me drejtorin AKI-së në raportim në komisionin të në AKI për me marë ma shumë vesh detale se si edhe pse ka ardhë te keqysh të kjo farë situate. Pra qka përdu të them është që ne shumë ma shumë na interesën të dim për fenomenin për individi X dhe Y. Pra, nëse më lënë të lëshohën pak shtu me një zhargon pak ma relaxus popullor, sa shpiuna e kena në Kosovë? Ka shumë shpiuna Kosova, e këmë tënë, të udbës. Ku është gjeneza, ku është bërimi, ku është interesi, ku është rjedha, rjeti ty në me cëllën bashkëpunojnë, cila dome nacionali është kaktuën Kosovës nëse egzistën këta shpiuna dhe janë kaqë e kaqë dhe në për cilat zona, dhe me qëfar segmente, se dhe kjo është më rëndësi, të shërbime sekrete sërbe bashkëpunojnë, pra jo vetëm bia, për ato të ushtrisë dhe mësë të përmendit dësa tjera që i kanë atje në Serbia, që mund shkujnë është atë dhejnë FSB-a që të shërbimet se këtë ruse, tjera tjera, dhe kjo na interesën jo vetëm si antari komisionit për AKI, por edhe si deputet, sepse ne kërkujmë përgjithsi, pra përgjithsia jo në është me kërku, detyra jo si deputet është me kërku përgjithsi publike, si që kërkujmë për buxhetin, a o vjedhë, a so vjedhë, me bo pytje, a kupton aty në parlament, a vjedhë dhe të japaj, ne kemë dhejtë me akuzu, aty jemi të mbrojtë në fojtore, sepse mbrojmë interesin publik, edhe kjo është e njëta paraleli. Pra, duke mbrojtë interesin publik në këtë ras, ne na interesën më shumë të dim tash e tutje, për mes të komisionit, cili është fenomeni, a ko shumë, ku janë, të kjenë, dhe si janë të ndëlidhën, ndërsa për rastin konkret, ne du të lëjmë organet drejtësisë që të dalin konkretisht me hetimet edhe vendimet. E përkish këtë pytje, ne po abëjmë juve, që në përmet juve, ta kuftojmë, në base edhe ju a keni bërë këtë pytje, drejtozët a ka i sash spion ose shpihuna janë në Kosovë. E keni marrë ndonjë përgjigje me përpara nga anë e drejtozët a ka i së? A dihet, ose a keni pasë të indicë se mund të ndodhin arrestimet këto ditë? Ja, shiko, vetë mënëmi ka përsy këto tema, sepse ne ashtu kështu obligohemi kështu paka shumë ligjeresh që të mojmë mbyllë dhe të datë komisioni për media, për publik. Ose në se klasin me generali, a ka shumë? Ka pas, ka asë me generali nuk mund të flasë, rezervohen, por e vërtet është që janë diskutu këto tema ma përpara, janë shushit, sepse është tim e sigurisë shumë e prekshme, interesit nacional, gjithmonë ka pas indicje, edhe dhe më dhëmë kanë shku ka do parameta që mund të ketë diçka në qash me sigur kjo rast i funit, për jo diçka konkrete. Jo në nivel
të lartë të rrezikshmërisë eventuale të shtetit Kosovës? Jo, edhe aq. Të përballueshme për AKI-n për ti? Jo, nuk është vetëm AKI, apo janë shumë institucione të sigurisë, të cilat janë të integruara njëra me tjetrën në kuptimin e referencave që ju i thoni, do të thotë që mbrojnë interesin nacional të Kosovës, janë të shtrirë gjithandej brenda kufirit të Kosovës dhe jashtë, sepse mirën edhe me informata që vijnë nga jashtë, jo vetëm ato që janë nga brenda. Kështu që në këtë oazë, nëse mund ta quaj të në këtë gravitim të këtë këtyre elementeve, do të të ky rasti me këta dy individet është vetëm një piku nga të gjitha ato që mund të kemi në të ardhmen. Nëse për çështën e spionazhit thoni se jeni shumë i rezervuar për shkak edhe të postit që mbani në komision, besoj që nuk do të jeni kaq i rezervuar për të komentuar audiencizimin tjetër që po ashtu është bërë kryetemë ditëve të fundit, një bashkëbisedim i shefës së deputetëve të Lëvizjes së Vendosjes i Moza Kusari Lila me njeriu më të kërkuar në Kosovë, kryeterroristin serb Milan Radojčić. E po tash bash për çështjeve që shqipon e parashtrimin e pyetjes se a mo bash heci jam i rezervuar për me komentuar. Kisha parasysh. Po, faleminderit shumë. Dëgjoj. Nuk kemi pas ne dyshim si grup parlamentar, si PDK, që këta i kanë bërë këto biseda me Radojčićin. Ne maherët i kemi adresu këto në kuvendin e Kosovës, në disa nga fjalimet. Ka pasur edhe audiencizimet maherëshme që kanë dalë, e që vetëndosja po thotë se është vazhdimsi ati audiencizimi edhe kjo që ka dalë ditëve të fundit. Po, pra ndaj edhe ne edhe kemi adresu ma dje edhe në foltore të kuvendit, nuk e di sakt, por i ka disa muaj atër kur dërnë ato afirat e para. Shikoni, nuk du të amnestej Mimoza Kusarin asisi. Por Mimoza Kusari pa dijen Albin Kurtit, që mos themi pa urdhrin, po pa dijen Albin Kurtit, nuk mund ta zhvillonte një bisedë të tillë me një krye kriminal siç është Radojčići, edhe në kohën kur ka fol, ka qenë në listën e zezë të SBA-s i futur. Dhe kjo, a di çka thot? Kjo thot se për mua që Albin Kurti dhe Mimoza Kusari janë zemlaka. Qysh e ka quajtur Radojčići këto zemlaka, po e kuptoni. Po zemloka jo me preardhje kështu gjeografike nga Vin, sepse Albini vjen sa e di nga një fshat Sukobin në malin e Zi, kurse kjo nga Gjakova, por janë zemloka në kuptimin e preardhjes së terrenit politik. Pra vin nga terreni i njëjtë politik, terren politik i pist, në cilën këta dy e kanë ndërtu karrierën politike tash e 20 vite. Prandaj edhe nuk është e rastishme që ky lloj tandemi do të thotë edhe sjell kësaj lloj politikash. Pse e them këto? Pro, këta dy zemlakat, Albini dhe Mimoza, nuk ka kush mu që ma hek dyshimin që s'kanë qenë të koordinuma, të informuma, thuj e si të duash ndërmjet vete lidhër me bisede. Është pa mundë Mimoza, të thotë, si shefe grupit parlamentar, me bo një bisede tilë, e mësë me qenë në DNI Albin Kurti. Është kogja shumë e pa besushme. Pse? Të argumentojme me faktin. Albin Kurti tha se kjo mund tjetë e montuar, ma dje tha se nuk është lider autokratë. E po, a kuptoni? A i tha, kjo ma dje nuk është pjesë e Lëvizjes së Vendosjes, që ashtu dishka për parafrazej, për të ishte, ne si jemi autokraci, diktatura që a tha, kemi organe aty të vetëvendosjes. Po që është bre kjo s'ko ka pjesë e vetëvendosjes, këto a keni bo shefe të 57 deputetëve që kanë këta në parlamentin Kosovës. Që kjo që s'qen ka pjesë e vetëvendosjes, është shefe e këtë aty në deputetëve të vetëvendosjes. A më tënë, nuk ka logikë, nuk ka këtu fare logikë. A më tënë, po kjo e konfirmën që këta kanë pas koordinim, ma dje koordinim të thellë me Radojčićin, sepse biseda është kogja kështu me tune relaksuse, ma dje kjo Mimoza përshtypja i me spoku të ishte që duke si në deler, kur folte sërbisht me ato evo tekst samësit së Slobodla, që atë këtë diçka aty, po shkojt e shpia, në këtë të së njën që sa vite, ti për përshtypja. Me kënë, me që të Radojčićin, që këta skalo zije tërë pa akuzu opozitën të kalumën, ju me Radojčićin e keni bo këto, ju me Radojčićin e keni bo ato, ju me Radojčićin këto, e tjera, tjera, tjera. Dhe tash, shifën i bisedin. Dhe përsëriti edhe Albin Kurti, kryeministri e Zoti Kastrati, kur tha se dihet mirëfilli se kush ka bashkunuar me Milan Radojčićin, dhe dihet që farë kanë nënkuptuar saksisht kur e thakët. Shiko, tash, o do të me koni qmendur, o do të me koni shumë jo racional, për me po një vidën cëndën përfull Mimoza Kusari e vetë vendosjës, shefja grupët vendosjës me Radojčićin, e tani me dalë me thonë djetë kush ka bashkëpunu me Radojčićin. A përdin kjo është që thonë këta atrit, kush e hanë këtë fore, dhe ajë që shtu këta se këtë se ka bua dokumentin strategik 2016 në vetë vendosjës, në cëndën thotë për mbi 20% janë analfabet funksional, folë një thashë thëme se kështu i fitojmë zjedet. Jo, jo, dëshëm po jo vëtus racional, se tifuzit i shka tjetër është hipnotizu, me ande po im shëngë murit me kokë, por vëtus i racional e ka po që këta me Radojčićin janë koordinuat ju. Në këtë drejtim,
Zotë Kastrati, a është një problematike që pse ka biseduar zonja kosovare Ilila me Radio Qiqin, kur dihet që gjithmonë si stati ju pra vetëvendosja i ka kritikuar ata që kanë bashkëpunuar me Radio Qiqin, apo është një problematike për mbajtjen e bisedës? Çfarë është më shqetësuese për juve? Po faleminderit, kjo pyetje është shumë e vend. Të dyja të janë problematike. E para punës, një shef e grupit parlamentar e cila partia së sudhëshme e pushtetit madje me 51%, e kupton, nuk ka kufan nevojë të koordinohet me njëri që është në listën e zezë të shëbrave, meqve të Amerikanve, por si duket jo meqve të Albinit, sepse kjo i ka qytë ata naiv, Blinkenin, e kupton, dhe ka marrë ma tulta në pikën gati zero me shtetet bashkura të Amerikës. E para, dhe dyta është edhe përmbajtja, do thotë që dini aty nga fillimi, ata kanë folë për veterant e UÇK-s me Radoj Qisin, me krye kriminelin. Pra, këta që thonin edhe pëthojnë, dijet kush ka bashkëpunu me Radoj Qisin, atër që kush demonti, që kjo Radoj Qisin që ka bo Bajnskën, ha, apo na bojnë eve sytë dhe veshtë mirë, apo dëmën, kush problemi, që ka bo Bajnskën, po fol me Mimoza Kosarin. That's it, pik. Nuk ka reagim, nuk ka reagim qytetar, këtë vitim, nuk ka reagim qytetar. Si s'ka reagim qytetar? Nuk ka shumë reagim qytetar për ta, si themi shtu, për ta atakuar vetë ndosën e sezonin kusare Lila. Pse ke folur me Radoj Qiqin, njeriun i cili është një listën e zezë të bashkuat Amerikës. Qëfar do thot kjo? Unë nuk e di, a ka, a s'ka reagim që është pëthu ti, po unë ata që i sho, kanë kogjën të reagimet. Jo, po duat të ndërri, dhe është ke për faktin, si që ta që vetuës të vetëvendosës janë të bindur se pavarësisht ka ndodhë nëse amnistohet nga lideri vetëvendosës, nëse amnistohet edhe nga Zotë Ikonjuf, sa ata është në regull, edhe biseda me Radoj Qiqin. Sa është problematike? Shiko, tash, ka tifëz edhe ka vëtus, unë thash maherët. Edhe shumë e vërtet që me diskursin e vetë Helmus, Albin Kurti për 20 vite, ka kriju kogja do tifëz. Tifëz e është ta i cili e besën që ekipa vetë është ma e mira, pa vërësisht ta humva po vitën. A unë të nëse lungë këfë Magurja me Real Madridin, këta të këfë Magurës të thujnë ma e mirë është Magurja se sa Real Madridi. Unë s'po banalizej. Edhe ata tifëz, ata është fështirë me i bindë, sepse i ka Helmu Albin Kurti 20 vite. Kënej, ja është krejtë zi, vesh ka unë është bardhë, unë jam profeti, si të që në dritarë në vend, djelit kënë me më po mu, unë e bëj këtë dritë. A më vëtus racional, ata mund më nësëna vëtojnë neve, LDK-n, AK-n, a tjetërin, këto nuk e shojnë me sytë mirë. Kjo se kjo ka vronë një pëllicë, që kjo, Radoj Qiqi ka vronë një pëllicë, dhe Mimoza Kosari përshkojnë për i keshët aty në telefon, për të thëmë, delirë. Në thonë është, s'ka shmërisht dhe keqe, nuk ka ku shka ma keqe. E ta është kështrija sëvranitetit që në thoi ne e këta, që fa shtrija sëvranitetit, bënd ti kur bashkëpunën, se kjo i bje bashkëpunim në telefon, me ato që e ka cenu sëvranitetin e Kosovës, me sëllën të armatosën. Kur u publikua ndje, u të fakt, kur ndodhe arestimi dhe erdhe njëftimin nga anë e prokurorisë për dy persona cilët u ta se ishin të dyshuar për spionazh për në dënë Kosovës, mandej në një farëpurme në rrjetet sociale, sikur se shtroi pyetja se nëse tërhiqin të paralele pak a shumë në gjajshme, a ka spionuar edhe zonja kosovare Lila në bisedë me Radoj Qiqin? A mund tjetë, ose a mund tjetë spionazh? Aty i dashur dhe i respektuam, aty vetë zote e din, po nështë edhe biseda telefonike që i kanë me dalë në të ardhmen. Së në shpresoj me nëj, spaku që kanë me dalë biseda telefonike e tjera. Pjesës atë të tjera, nuk përfëndam e ka, që se pyti ku je, si e ku përshkën që përshkëj të shpia, a më tënë. Qëka ka bëtë të ka bëtë Mimoza Kosari? Na po vremë që Mimoza Kosari u më shef. Nuk për aga, na më tënë, u më shef. Ska më shka më më shef këto, a më tënë. Të du me abdërheqe. Po Albin Kurti, a dhe qysh, ato që thash në fillin jam në zemlaka për nga tereni politik për nga vinë. Ja hodhi kësaj Mimoza Kosarit, si që ka edhe Libon Aliut para 2-3 vitja dhe plët të tjerve, e tash dhe me Vjosa Asmani që piko këto problemet, sepse Albin Kurti i shfrizë njerëz, i ka kështu vishë për një përdërim. I shesë si njerëz, kër i nevojitin për vota. Ndërsa kër ata njerëz të ka nevoj për të, ky i gjunë në koshin e plejrave politike. Thoni se po distancot nga Mimoza Kosari Lila, se përdu se një fati doli mbrojtje, kur ja, për mendimin tim, kjo thaja nuk është e vetëvendohet, që smede, kjo dashti me po ka përorientohet publiku, a më tanë, a për zhona, s'për zhona, e tanë ja me majtë, a më s'me majtë, a më tanë, sepse nga i një të arrocë politike, apo sëj politikë, pro nga i tereni politikë i pist, vjen edhe Mimoza Kosari. Njëte ka ndërtu karirën politike, më falë veshtë këto të asumë, si kur Albin Kurti, me thika pas shpinë e njerëzve.
Kushdo që nuk i ka fut në hegemonin e sundimit Albin Kurtit, e ka hedh jashtë vetë vendosës. Ju keni me amna me bjamna, plët janë s'poj përmeni tash. Ja bën edhe Mimoza Gusarit. Po ja bën Mimoza Gusarit. Nuk e di, po nëse i del keq kalkulimi politik, ja bën. Ja bën edhe Vjosa Asmonit. Ja ka shvizur një 100.000 vota atë LDK-s me marrë me shkatru LDK-n, se tash pak si analist për bjën me folë, po edhe i ka prunë vetëvendosje për me fitu kjo, nesër si dohet, nesër e hjek. Po kjo është Albin Kurti. Ama, pse po thëm janë zemlaka me... Me Mimoza Gusari, sepse Mimoza Gusari është nga kjo rasë politike. Si e ka po ndërtimin e karirës politike e Mimoza Gusari. Pikrish, sigur kjo Albin Kurti, me thika mas shpine. Si e ka po Vjosa Asmoni, pikrish, Vjosa Asmoni, si e ka po, me thika mas shpine. Ja, Vjosa, kjo, Mimoza ka fillu zedhen se Beram Rezipit. I gjujti, i shfizit, dhe i sa ndërtu karjera, i gjujti, shkoj te AKR-ja. E shuizoja kërën vajzë prezident në qaukon aty të pacoli. I gjujti, shkojt e LDK-ja. Ka pas shkojt e LDK-ja në list. E gjujti LDK-ën, shkojt e vetëvendosja. Mojnë ka shëti të gjitha. Dhe këta në thika pa shmine. Pra s'ka identitet politik kjo zonja. Jusas Moni ka qeni sej. Nga përkthyse, prezidentit Hashim Thaçi, kujtohet kër i përkthen të atje live, shkojt e Fatmir Sediu. Këshiltare di shka që aty, thik pa shpine dhe atina, o të figurat e vesht, po shprejem kështu thik pa shpine, politike, po një thik politike, shkojt Isa Mustafa, njëse Isa Mustafa, dhe shifëni tash me Albin Kurtin. E tash, popullin nuk mërët me ubo qytetarët peng i këtyne relacionet ty dhe cilët këta i kanë vetën për përfitime elektorale të momentit edhe kalkulime elektorale. A më të sepse tash, interesi nacional po rezikohet për mes biseda me Radio Qishin. Na nuk kem nevoj me spjegu kush është Radio Qishin. Gabem, ose pak kujdesi, tha se mund tjetë kjo bisede e Mimoza Gusari Liles me Milan Radio Qishin, krye kuvendari Glau Konjufca, i cili madje shkoj edhe më tutje, kur tha se krejt këto video, janë një engineering që po i bëhet Mimoza Gusari Liles. Unë posa edhe nga një rrugë e gjotë dhe nuk e posh deklarimin... Ishte në deklarim pas në ledes kresis, po e parafrazoj ishte kështu si që ma bëra pyetje. Se isha të nditë në një farudhëtimi, po më që ditë spakut pak kryetari kuvendit, se ka pas një lej qëndrimi ma kështu korekt me gjitha polet dhe ka qenë gjithmonë ma i rezervum me boksi deklarata kështu që a priori ndihmojnë situatat caktume, apo mbrojnë personalitetet caktume si në rastin e Mimoza Gusarit. Kështu që mendej që e ka gabim, nuk ka kurfar aksidenti këtu, nuk ka kurfar rastësi e këtu. Ma djesë ka rastësi për Mimoza Gusarin, a më tënë, si politikojnë në mënyrën se si është ndërtu, unë jo thash, kur gjë këtu nuk është e rastëshme. Nuk është e rastëshme, fare, që Albin Kurtin e rrethojnë një njerëz të cilët në një mënyrë ose tjetër, së po thëmë që janë biologjik Jugoslav, ta më në puna, po që atë dikun një farë nostalgjie për Jugoslavin e kanë, ata që e rrethojnë vendimarin politiket Albin Kurti dhe vetëvendosje, ne dijmë se kush janë. Janë që ta, pa, ka më tënë që kanë posë, kështë janë një farë lidhje, kështu një farë nostalgjie me atë Jugoslavin. Kjo Mimoza insistent e për atë përmendore në Fadir Hoxhës që i ka vra Shabën Pëllushën, pa një ka vra, ka qenë qatë në gjatë farë aksioni në masakra në Drenicë 45 e tjera tjera, e kje së rojnë e kje atjetin e kje atjetin. Kur gjë këtu nuk është rastëshme. Kur gjë këtu nuk është rastëshme që këta njerës janë ofër Albin Kurtit dhe flasin me Radio Qishin në mënyrën se si flasin. Kur për e përmend që të thikat pashpine ose përdorimin e njerës nga në Albin Kurtit, a provojnë në një form të njashme tja bëj këta edhe PDK-s dhe Memri Krasniqit kur i pritin e takemës e kur takuan dhe një farform me dole në opinion se po dakordon për qëkon e zgjede me pas puna o presh, por që analistët, opinionistët dhe dy subjekët tjera pozitare thanë që Memri Krasniqi dhe PDK-ja aran e Kurtin e Albin Kurtit. Nuk e di që ka pas në mendjen e Albinit, por nuk mund të apërjashtoj që është një nga makinacionet e ti dhe është një nga konstruksionet e ti që i bënë për këto kalkulimet e veta ekskluzivisht elektorale. Shiko, Albin Kurti e ka rajt Makronin, e këtohet, e ka rajt këta mështë të ndërgëndarë, fërt, keq i ka rajt, për gjithdo përëmtim, të nejse me një ka thy, e le mësë me rajt, e mësë me mashtru edhe opozitën, në memlje në ketë neve këtu bashkë. Kështu që nuk e di cili ka qenë kalkulimi i ti, por e di pse këta janë shku. Ta shumë e para që të qartësej situatë në pozicionin tim, unë nuk jam pjesë e kryesisë Partisë Demokratike. Si dhe pëtës të gjithë? Nuk mund të flasë në amën partisë në asë një mënyrë. Por kam dëgjuar sekretarën e Partisë Lora Qitokur në përmedja dikun, nëse zgapoj, që ka thonë se ka pas përkraj unanimet të kryesisë me shku këta në dorë, kështu që ajë vendim dhëtë respektojët, sepse ka vendos një kryesie tonë, konsultim e kryetaren, e tjera, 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 dhe shefi grupit ka shku përshka këta gjendës legislative për marveshjet ndërkomtare. Si deputet,
pa qenë pjesë e kësaj pune, unë mendoj, për ato, thashë thëmët se e tha dhe kryetari që s'ka koalicion, e tha Vlora Qitaku që s'ka koalicion, nuk një një në PDK që thotë po do të bojmë koalicion, edhe këtu ka një logikë shumë thjeshtë. Ati që i kemi thonë e ke shkatru shtetin, për mu nuk ka logikë me ftu, e me thonë hajde tash të ndërtojmë shtetin për mes një koalicioni. Dhe thotë, bijem poshtë këto spekulimet e këto, se nga njëherë, s'po them gazetarët, po njerëz, po kryojnë vetë kësi farë tema, dhe pasaj po vim po në pysin mu, ose neve politikanëve, deputetve, dhe besenim, po do të ka njerë me thonë, një më falë, po kjo nuk është të temë që e kënë gritën, e kemë arru të vetë, përgjigju të vetë. Jo, unë. Pra, në këtë drejtim, nuk ka pas diskutime për koalicion, vetë më ka konfirmu kryetari Memli, vetë antarë plët kryesisë më ka thonë që jo, nuk ka pas, por ka shku me ymydin që thotë populli, me shpresën që mja shkurtu që ta 8 muaj. E ta shka kemi pas, ne divergjenca me pjesën tjetër të opozitës kemi pas. Politika nuk është me dëshira, është me situata faktike. Dëshira jo në është që ajme e bëdërheqe. Aje e bëdërheqe Albin Kurti? Jo. A mundemi me mërzumë emocion? Jo, 40-42 vota, aso i kemi këtë opozita. A ka qenë njërin nga opcionet të shpërndarja e kovendit? Po, nuk du të ambroj kështu me dy durët në zjarë, por teknikisht që to kanë qenë situatat. Dhe nëse ka qenë i vetëmi opcion, atëherë nëse gjithë po themi që ka korupcion në nivel mafioziteti, jemi një izolim ndërkombëtar të papar dhe një më tëni, në pikën më tullë me SBA-n, mardonjet, në pikën më tullë mardonjet në ndërshqiptare përshka këtë Albin Kurtit, me Edi Ramën, me Shqiprinë, me Ali Ahmetin, me Preshevtash, ekonomia për toke, migrim masiv, mirëqenja në zero, qmimet në altë rogat e njëta, nëse këtë këto janë shkatrime, edhe korupcioni, rezerva shtetërore, Martini, Nagipi, e tjera, tjera, atë pse mos t'ja shkurtojmë edhe 8 muaj, sepse 8 muaj nuk janë bashkëpak, 8 muaj herë disa afera korruptive, 8 muaj herë disa qarje me aletet tonë ndërkomtarë, 8 muaj më shumë izolim, është kogja dëmë për Kosovën. Kështu që përgjigje a i me natë pjesën tjetër që a bë një koalicion, a zë bë një koalicion, po si mund të aftosh dikën që po i thu që ke shkatru shtetin, hajë tash të marrën a shtetin bashkë, s'ka logikë. Vije kuqe? Jo, qëre të vijat e kuqe. Këto vijat e kuqe kanë qenë shumë të diskutuara, shumë për folur, asë sa herë që janë afruar gjedet, kanë rënë, janë ndryshuar në gjyrat, gojë gjashpesh. Po, këto, unë nuk flasë me vijat kuqe, unë flasë me parime të kuqe. Jo të kuqe të majtës radikale të Albin Kurti, po të kuqe në kuptimin që unë nuk e bëjnë një koalicion të tilë personalisht. Nuk mund të flasë në emën të kërkujtë, thash, asë në emën të kërësisë, asë të atia, asë të asaj. Këtu e komentova si proces, sepse i tilë ka qenë. Po jo, Albin Kurti të cëndërën me ndëjë që me të vërtet i ka bo dome të jarë zakonsh me interesit nacionalit Kosovës, unë jo. A më kuptanë, se është problem me fut në kënë koalicion i cili dje ka vjedhë, ka qeni korruptu, ka shkatru mardenet me Shëbon, ka sjetë sankcione 500.000 euro, e sot përithu hadet është omi dosta dhe rindërtojmë për fillimit. Por këtë këto dështime... A Kurtin bëhen, gjitha këto sene. Qysh kur cilat koalicione, më falë, Shkodran, nuk e di se është, kuha në kush për koalicione me fojtash, ne do të luftojmë me fitu garat, a unë tonë, po pa Kurtin, ne do të operacionalizojmë një qeveri funksionale, cila do të merët me vendime strategike që i plëtsojnë nevojët e Kosovës, sepse me së të ndërgëntarë tash po flasin për gabimet strategike të Kosovës në vend që me folë për nevojët e Kosovës. Po më falë. Këta izolin ndërgëntarë që përqunë ju, këto dështime në erin ndërgëntarë, në diplomaci, në një farforme a i hithë poshtë, ose a i balancën, takime me pam bukën. Takime me pam bukën, si që tha... E theksoa në bënë. E theksoa të dhe ju në bënë. Po, ju e theksoa të spari, po mirë që ma kujtove, atje rrugës e poshtë sot dikun që po e ledzojmë, a zdi që a tha kja ministrija në agafësit, a i më zëtë ma keqë. Ajë më zotë ma kesh që falë ministrë të arsimit, Orhan Pambuko, apo dhe në thonë, me të vërtet, poshtë ka roka atë unë i Kosovë, shumë poshtë. Unë e dibe që kena pas probleme me ministrë të arsimit nga ajet të kjo të x-i të y-loni, për jo kësi nivelli. Jo, unë mendoj që gjdo pëtezë, sigur kjo Albinit me Orhan Pambukon, dhe ata Pambukët e tjerë në Turqi, është vetëm pjesë e lojës e taktizimit të ti për përfitim elektorale dhe për spostim të dhëmenjes nga kaosi i malë. Ekonomia, izolimi, sankcionet,
fataliteti historik që nuk u pranu në këshillin Evropës e por organizot politikë. E kështë avarit qëllimi? Po, qëllimi është kjo vetëm e spëstu tema. A, spëstua? Po, tash nuk e di sa po arrin efektin të qytetarët, po qytetarët unë po iftëj me po që sa artë ko skandal kjo qeveri, qoftë në ekonomi, qoftë në korupcion, qoftë në refuzime se këshilli Evropës, qoftë me qka do, më korupcion, mafioziteti, izolim ndërkombëtar, marrëdhëniet këshia me Shqipërinë, me Maqedoninë, me Preshevën, këta gjithmonë e prodhojnë temë. Shkojnë ngjesin do tabela, që atë janë veri, nuk i kazojnë masanina që ata shkojnë me avrzu tabelat, thujnë kena shtri sovranitet, shkojnë me orhan pambukun, e tjera, tjera, për me hek vëmendjen nga qmimet në minimarket, ku shkojnë qytetari dhe i ajet koka kërëshe, se sa mundet me blejt që tash, me të njëtë atë pare që ka blejt para 3 vite. Është tendenca me hek vëmendjen nga katrahura ku e kanë cilë Kosovën. Dhe Kastrate, falim dhe rejtë shumë që shisam dhe studi një të një special. Falim dhe rejtë dhjube. Në ndërkosh vëdra ndërrojmë pak teme, do të flasim për faktin se ish gardiani burgu të Prishtinës, Dragisha Milenković, gjatë ditës së sotme ka dalë para gjykatës. Aty është përballë me dëshmi.